Ajo konsiderohet si e premtja e zezë, dita kur biri I perëndis humbi jetën në kryq. E premtja e madhe, ti o krisht o jetë, ti u vure në varë dhe forcat unë gjëllore që ditëshin dhe lavdi këndonin për dinjimin tëndë, thot Bibla. Besimtarët ortodoks, si kudo në mbar botën në vend dhe në qytetin e Durrësit, kam kremtuar mbrëmjen e së premtes së zezë. Ceremonite kësaj dite I janë zhvilluar në kishën ortodokse Apostull Pavli dhe Shën Asti, ku që për një jave janë kryer ritet e javës së madhe të Pashkës. Edhe këtë vit, për shkak të pandemisë, ceremonite kësaj feste janë kufizuar brenda mjediseve të kishës. Por, këtë vit, ndryshe nga një vit më parë, në kishë ka pasur më shumë besimtarë, të cilët janë lutur për mirësi, shëndet dhe fat në familjet e tyre. Në kishë është bërë ndezja e qërinjve, janë kryer ritet fetare, ndërkohë që është bërë dhe kapërcimi I epitafit. Korteshi me epitafi në bulevardin e qytetit nuk është bërë si pas traditës, por rreth mjediseve të kishës për të shmangur grumbullimet masive. Por kjo nuk I ka penguar besimtarët që të urojnë për një ringjallje të mbarë. Nga ana tjetër, kisha ortodokse Apostull Pavli dhe Shën Asti njofton se shërbesa e ngjalljes dhe liturgjia hyjnore do të zhvillohet ditën e diel në orën 7 për të respektuar orarin e kufizimit televizjes.